Nga një herë njeri ju, kur e pendon, e kupton gabimin që ka bërë, me iniciativa ndoshta të rënda për ta shlyer atë gabimin që ka bërë. Dhe kjo mund ta çojë njeriu në thyerje. Kjo mund ta çojë njeriu në thyerje. Që do të thot, ai thot u bë gjithë kjo kohë që s'kam qenë rregull me namazin e ditës. Tani çfarë do të bëj thot? Për natë do të fal namaz natë nga 20 rekat, pastaj do të fal vitrin në mënyrë që të kompensoj etj etj. Çfarë bën? Dhe ai mendon se kjo është rruga e duhur për të penduar për këto probleme që ka pas me namazin. E fillon ditën e parë, 3, 4, 5, javë, 2 javë, kryt 3 javët, se përballon më. Qa i thotë shejtani? E kupton që ti si e për këtë punë? Edhe i pendim që deshe ta bosh ta mam një jetën tate nuk e bone. Edhe e lidh gjithmonë me atë mendimin e parë kërë e është pendu dhe ka thonë o Zotë, unë jam pendu sinqerisht për këtë që ka kalu. Not për not do të falë ka 24, vetëm falë për këtë që ka kalu, e ku digjon e tjerët, edhe gjithmonë i kujton atë fjallën që a i ka thonë. Shqyre që unë këshillën, në tila rasta është, që ose ti i regullt me sunetet e ditës, kjo është shenjë që ti e pendu sinqerisht për namazet që ke pas problem. A mosu super nga rkoka i shumë. Falë i 2 rekat sunet para sabaut, gjithmonë. Fali 4 para dreke, fali 2 mas dreke, fali 2 mas akshamit, fali 2 mas jacije, dhe fali vitrin, regullisht, dhe që ndroj besnik kësaj gjë, kjo të rikon se ti je pendu sinqerisht. Po edhe nëse ke në njerë luhati me sunetet, prap kjo nuk do thot gjë, ti je penduar, insha Allahu ta'ala. Mjafton që ti ke dhimbje dhe ke qardje, pra të ko që ka kalun, me pak kujdesi, ndaj namazit tatë, dhimbja jote dhe ke qardje jote, dhe si më thënë, synimi që do të qëndrosh besnik namazit dhe nuk do të bësh më lojra me namazin dhe do të qesh korrekt me namazin, pra, kjo lloj ndjesie, kjo lloj besatimi mes teje dhe Zotit dhe kjo lloj keqardhje, është inshallah utala shenjë dhe tregues i pendimit sinqert. Tani mund të ndodhi që prap mas i ka bërë gjithë këtë punë, të ketë në luha, mund të ndodhi. Po kjo nuk do të thotë se pendimi i parë nuk është pranuar. Prapë njëu ka nevojë për pendim të ri, ka nevojë për pendim të ri. Nuk ka dyshim që nëse njëu ka luhatje me farzin, është problem i madh. Po kjo nuk do të thotë se Zoti nuk fal. Kjo nuk do të thotë se Zoti nuk fal. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna li kulli amalin sharra wa fatra. Çdo punë ka entuziazmin dhe si më thon ftohjen e vet. E nëse ndonjëri për jush është në fazën e ftohjes, të paktën mos të bjerë nga farzët dhe mos përfundoj në haram. Pra, është normale që njëju, pejgamberi sa se më pëta thotë këtë fjalë, është normale që njëju mos tjetë në një shpejtësi gjithmonë, është normale, po të paktën kur të bish, mos të bish nën atë vijën, mos të bish poshtë, deri aty të bish, okej, okay. Probleme me namazin e natës, probleme me vitrin, probleme me sunetet, probleme me leximin e Kuranit, probleme me dhikrin, dhe ku të gjithë, dhe i këtu. Në momentin që ftohja shkon në 0, atër do të thotë se ka probleme. Do të thotë se me të vërtet ka probleme serioze.